Fund vitu në pandemi, shqiptarët u thon po udhëtimeve jashtë. Preferencat janë rajoni për çmime ekonomike dhe ata që duan t'i bëjnë qefin vetës, Dubai dhe Egjipti. E pavarësisht pandemisë, zgjedhjet e shqiptarëve janë të shumëllojshme dhe agjensitë ja atribojnë këtij fenomeni rritjes së vaksinimit dhe dëshirës për t'u dhëtuar pas dy fund viteve të fundit, të kaluara në shtëpi. Menjëherë pas festave të nëntorit, agjensitë turistike thonë se nisi interesi për udhëtime për fund vit. Një pjesë e mirë e shqiptarëve kanë rezervuar më herët për festat e fund vitit dhe kjo ka ndodhur kryesisht për destinacione më të largëta. Megjithatë, agjensitë raportojnë që udhëtimet në këto dy vite janë lënë në minutë të fundit, duke pritur çdo ndryshim të mundshëm politikash për shkak të pandemisë. Tani në mes të dhjetorit 2021, aktorët e tregut shprehen se destinacionet për Krishtlindje dhe për vitin e ri janë prenotuar në rreth 70% të kapaciteteve brenda vendit dhe nuk mungojnë rezervimet për jashtë. Këtë vit çmimet janë të favorshme në Stamboll, një tjetër destinacion i lakmuar për shkak të mungesës së kufizimeve krahasuar me Europën. Në hotele të mëdha me emër organizohet darka e fund vitit, një nocion i panjohur dhe i pafestuar për vendasit, thuajse në të gjitha festat që shqiptarët kërkojnë të lëvizin jashtë. Alternativa e parë që i vjen në mendje është rajoni, arsyeja është çmimi, siç argumentojnë agjensitë turistike, por dhe mungesa e kufizimeve krahasuar me Europën. Me një avantazh të tillë dhe me organizime të mira për festa, Mali, Zi, Kroacia, Maqedonia e Veriut, por dhe Serbia kanë pasur rezervime të shumta nga shqiptarët për pushimet e fund vitit. Faktor kyç sipas agjensive është afërsia, sidomos për familjet, edhe për fëmijë, që mund të zgjedhin të udhëtojnë me makinën e tyre drejt këtyre destinacioneve.